Prej 2400 eurove çdo nanë mi pas. Vjetore apo më vjetore? Vjetore. Vjetore. Kjo është mbështetje, kjo lehtësim. Kjo mbështetje jep lehtësim. Lehtësim. Nuk ja zgjidh këtë problemet, po lehtësim. Dhe natyrisht ka vetëm njëra nga vit, sepse fëmija, nona mbështetet. Por arsimtari një pagë deri 1000 euro. 1000 euro për një arsimtar, për një mësuse, për një edukatore në qerdhe, ose për një polic dhe një ushtar, një rrogë deri në 1000 euro, që e kap një mesatar, është koeficienti 150 për punonjës publik edhe shërbyes civil. Është e rrit standardin e jetës në familje. Dhe nëse kreta këto kombinohen, ky projekcion buxhetor që ne kemi planifiku, për familjen edhe për çdo qytetar është mirëqenie sociale. Le të themi, ndërtohet një shtresë e mesme stabile e cila jeton e pamvarun. Dhe liria ka kuptim kur qytetari dhe familja është e pamvarun në jetën e saj. Nuk prit skema sociale. Skema sociale e cila ndimen me ble dru, mill dhe vaj, edhe verës me mirë mbajt familjen, edhe kur kryeministri i Kosovës në detyrë apo në ushtrim detyrës, ka vullnet me nda ka 100 euro në mënyrë lineare se i cilit.